në edhe njerë për këthimin të Ramazani, a është thirë me mojtë. Jo. Po për mënej me buke me shtupu, po na i haumë fjallë. Përsa unë shë me buke, haumë fjallë, qiptarë. O është pak shtirë. Aja është tim vetë. Atë zinjit për shambull, nëse ja premtan të dikujnë një diqka edhe nuk ja banë. Por je agjerushëm. Na duhet kemi parasysh një gjonë që njeri ju nuk ka nevoj të largohet vetëm nga ushimi edhe pia, po duhet të agjeroj me krejt gjymtyrë të trupit vetë. Por shambull cilat e në tu? Përfshin edhe gjuhën. Po? Sëte, durte, komte. Mës me rejt, mës me shoha. Mas më nërvëzu. A ka kësi raste për shumë që delë në pak para iftore, delë hudja? E shtu iftore në 2 minuta ose kështu të shka ju? Ska me. Në të ashtu në sado, sot koha teknologjisë moderna e din kur është iftore. Para iftore të nëzdu më të vitë, po prapë të vesë. Rështë je themelu si shëqatës jetimat e balkonit. Pa. Ha? Kur është themelu kjo shëqatë? Në 2009. No? Edhe? Ka kjo jam.